Nga ana tjetër edhe kur ti po kërkon zbatimin e marrëveshjes me një herë, por nga ana tjetër e cilëson edhe si një ngutje, apo është momenti i dur i zbatimit të saj si pas jur, zoti Shala? Edhe më herët para fillimit ose para në shkrimit, më fali, para pranimit, sepse nuk është nënshkruar kjo marrëveshje, me që ta te ka irë në fuqi, para pranimit të kësoj marrëveshje nga të dyja palët, është pritur që do ky proces do të karakterizohet me shtyrje, me sabotime, me zhvendosje të fajit tek pala e kundërt, pra çdo gjë që është duke ndodhur nuk është as pak e çuditshme për mua. Unë e di që ky proces do të jetë shumë i vështirë, disa pika do të zbatohen, disa nuk do të zbatohen, disa do të lihen më vonë, por është një proces jetik për Kosovën dhe Serbinë që ti heqin pengesat që i kanë ndaj vetës së tyre në mënyrë që të integrohen në strukturat euroatlantike, por për Serbinë nuk e di a është kjo a qëndron, sepse ata nuk e kanë të qartë a të vazhdojnë rrugën e tyre drejt blokut euroatlantik apo të kthehen nga Rusia. Dhe ata e din pare mirë që nga Rusia nuk mund të kthehen, por edhe nga bloku euroatlantik e kanë vështirë të shkojnë, sepse skena politike në Serbi është e atillë që grupet të ndryshme, ekstremiste, fashiste janë shumë të fuqishme dhe përbëjnë kërcënim për pushtetin. Çfarë do pushtetin në Serbi nëse nuk i merë parasysh interesat e tyre për të rënë, pra për të qenë në linë me kishën ortodokse sërbe dhe ruse dhe me politikën e jashtme ruse. Të shohim, besoj që NATO-ja dhe BE-ja du ta fitojnë në luftën me Rusinë. Tash si do të konkretizohet kjo fitore, unë nuk e kam ende të qartë. Sipas mendimit tim, fitore do të thotë shpërbërja përfundimtare e sistemit Kremlinit. Megjithatë mund të interpretohet edhe ndryshe dhe kështu të deklarohet një fitore kashi Rusisë. Si do që të jetë, besoj që ndoshta lufta në Ukrajin do t'i hape dhe disa dyrë për Balkanin perëndimor. Sepse është e vërtet që Serbia ka arritur që ta kap në një farë mënyre. Me lejen e bashkësisë ndërkombëtare, shtetet e Balkanit perëndimor për interesat të saj. Pra nuk do t'i lejoj shtetet e Balkanit perëndimor që të ecin në rrugën e tyre drejt PS. Përso ku ende kjo politik e lëmimit, nëse mund të them, nga ana e bashkisë ndërkombëtare të Serbisë për disa qëllime që më duken që në parem janë të mira, por taktikisht mund të dalin jo produktive, sepse për qëllimi perëndimit është të largoj Serbin nga Rusia dhe Serbia ka kuptuar këtë dhe prandaj po më tonë që të luaj sa ma shumë të korë fitore sa ma shumë, duke e ditur që nuk ka rrugë tjetër, po nuk do të thotë që rruga e soj e sigur të është në perëndim. Zoti Shala, çfarë fiton ose dhe çfarë humbet Kosova dhe Serbia nga kjo marrëveshje si pas jush? Në fakt, besoj që të dyja palët fitojnë nëse zbatojnë këtë marrëveshje. Serbia shkon duke u larguar nga Kosova, sepse Kosova është një barë. Për Serbi nuk e lenë që t'i hapë sytë, që të integrohet në bashkësinë ndërkombëtare. Dhe në anën tjetër për Kosovën është një normalisht një zgjerim i horizontit për t'u angazhuar në bashkësi ndërkombëtare dhe paralelisht për të vazhduar punën e saj në konsolidimin e më të tjeshëm të institucioneve të saj dhe të demokracisë. Të dyja palët fitojnë, të dyja palët humbin nëse e sabotojnë njëra tjetrën. Por nuk duhet të harrojmë faktin që bashkësia ndërkombëtare përkatësisht, Bashkimi Evropian ka rol shumë të madh këtu, sepse janë disa pika në të cilat Serbia ka pranuar që Kosova mund të antarësohet, po për të realizuar këto pika pyetet bashkësia ndërkombëtare, nuk pyetet Serbia. Për shembull, antarësimin në NATO nuk pyetet Serbia, por pyeten shtetet anëtare të NATO-s. Nëse 2-3 shtete anëtare të NATO-s thonë që Kosova nuk duhet të antarësohet në NATO,
atëherë Kosova nuk do të antarësohet në NATO. E njëjta vlen për të gjitha organizatat e tjera ndërkombëtare. Mirë, zoti Shala, për ta mbyllur kam edhe një pyetje të fundit për ju. Si mendoni ju se do të shkojë takimi i datës 2 maj midis Kosovës dhe Serbisë? Besoj që palët prapë do të negociojnë për të negociuar për çështje që tashmë janë të akorduar dhe për të cilat palët mendojnë që nuk janë të akorduar.